Me moto ndëroni gjak për Denadën, studentët e Fakultetit të Drejtësisë në Shkodër ju drejtuan bashkëmoshatarëve të tyre, por edhe e qytetarëve shkodran. Arit Gila thotë se sensibilizimi ka qenë i lartë, ku më njëherë 10 radhurues janë bërë pjesë e këtij akti që i vjen në ndihmë Denadës, e cila ende lufton për jetën. Kena marrë nisëm për dhurimin e gjakut, për me ardhë ndihmë shoqes tonë, studentës tonë, fakultetit tonë, Denadës, e cila pak ditë më parë ka pasur një aksident dhe është në gjendje kritike për jetën dhe ka nevojë për ndihmën tonë dhe ne jemi këtu për t'i dhënë asaj mbështetjen maksimale, jo vetëm asaj, por edhe familjes saj. Ne jemi të gatshëm të bëjmë gjithçka që është e nevojshme dhe mu thanë edhe familjarëve të saj që qëndrojnë qetë, që gjithçka do të shkojë mirë sepse tash e keq që ka kaluar. Gjithë rastin edhe të falenderoj edhe gjithë studentat, jo vetëm Fakultetit Drejtësisë, që ka pas pjesëmarrje më të madhe, por edhe studentat e fakulteteve tjera që na janë përgjigjur pozitivisht kërkesës tonë që për me bën kët akt humanizmi, kët akt qytetar, kët akt human për durimin e gjakut. I pranishëm ishte edhe babai i Denadës, me lotë në sy, i moshuari i ka vetëm një falënderim për këtë që dha gjak për shpëtuar vajzën e tij. Shumë faleminderit për ju gjithë. Ju falënderim nga zemra të tonë. Gjaku që të dhurën ju sot, është jetë për vajzën time. Ju falënderim nga zemra tonë. Shumë faleminderit. 5 ditë më parë, tre vajza u aksidentuan në aksin Shkodër-Lezhë, në fshatin Milgush, mes tyre dhe 20 vjeçaria Denada Nikolli, studente Fakultetit të Drejtësisë në Shkodër, si dhe një shtetase ukrainase me iniciale IK, dhe Rediana Preka, e cila sipas policisë është arrestuar një ditë më parë si shkaktare e aksidentit. Rreth 30 njësi gjaku udhëruan këtë të njëjtë për Denadën, duke shpresuar që gjendja e saj shëndetësore të përmirësohet.